E rëmbyen dhe droguan, si arriti 14 vjeçaria t'i shpëtonte 3 rëmbyesve. Aplikacioni mjaft i njohur Snapchat ndihmoi një 14 vjeçare rëmbyer nga 3 burra të gjendej dhe të shpëtohej nga policia. Detajet e historisë në lidhje me një adoleshente të gjetur në një motel ku 3 burra e mbajtën atë të fshehur pasi e kishin rëmbyer dhe droguar janë makabre dhe dramatike. Historia vjen nga Kalifornia dhe 14 vjeçaria shpëtuar nga policia e San Jose në veri të shtetit Amerikan, e cila ndërhyri pasi miqtë e vajzës buluan fal aplikacionit të famshëm vendodhjen adoleshentes dhe për këtë arsye njoftuan me njëherë 911-ën. Viktima thanë agentët kishin përdorur llogarinë e saj në Snapchat për të njoftuar miqtë se ajo ishte rëmbyer dhe nuk e dinte se ku ishte. Pasi mbriti në vendin ku tregohej nga aplikacioni, policia vuri re një burr të dyshim që po dilte nga një dhomë moteli dhe duke kontrolluar brenda gjeti adoleshenten. 55 vjeçari, siç doli gjatë marrjes në pyetje, kishte takuar 14 vjeçare në një vend aty pranë dhe pasi e kishte droguar duke e lënë pa vedije, ai thiri dy bashkëpunëtorët e tij për ta transportuar diku tjetër.